Katër të burgosur janë futur në izolim pasi kam tentuar të organizojnë një revolt brenda burgo të sigurisë lartë 313 në Tiran me qëllim djegjen e ti, ndërsa kanë kërkuar largimin e të infektuarve me COVID-19 nga qelit. Katër të burgosurit janë Redian Raja, Kejdi Sadushi, Arjan Laci dhe Besmiri Meri, të cilët janë organizuar dhe kanë bërthirje për të kryer një revolt të dhunqme brenda në burg. Lajmi konfirmojt nga burime pranë ndrejturisë të përgjithshme të burgjeve dhe policisë të tiranës, të cilat kanë quar material hetimor në prokurorin e qytetit me qëllim nisjen e hetimeve për 4 personat arestuar edhe që për momentin do dhe në burg. Pas i ka ndashur dhe bërthiri e her pasere për të djegu burgun 313 në Tiran. Peshën më të madhe të kësaj revolte të kryer në orët e mbrëmjes të disa ditve më parë, e kanë pasur gardianët e shërbimit të brëndqëm në këtë burg, të cilët janë përbalur me ofendimet adhe me uzbindjen e të para burgosurve. Kujtojmë që njëri nga të izoluarit redian raja, është personi që u arestua nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, vetëm një af pas atentatit ndaj Prokurorit të Durs Landi Muharremit dhe shoferi të ndojës, Andi Maloku, person ky i mbetur i vrarë.